Mbrëmjes së natës ka duar fati për dorëzimin e listave në Komisionin Shtetror Zgjedhor për këshilla zgjedhore nga ana e partive politike. Afatin e ka respektuar vetëm Vëmëro Dopomeneja, ndërsa partitë tjera nënshkruese të marrëveshjes së Perzhinës, sipas informatave zyrtare të Komisionit Shtetror Zgjedhor, nuk e kanë bërë një gjë të tillë. BD-ja nuk ka dorëzuar lista në Komisionin Shtetror Zgjedhor për këshilla zgjedhore dhe kjo konfirmuan nga zëdhënësi kësaj partie Bujar Osmani. Zgjedhja më e mirë, nëse nuk ka pëlqimin e të gjithëve, nuk do të na nxjerrë nga kriza, edhe zgjidhja jo më e mirë, por nëse ka pëlqimin e partive politike, do të thotë dalje nga bisedat, bisedimet vazhdojnë në forma të ndryshme ndërmjet partive politike relevante dhe komunitetit ndërkombëtar. Forma në të cilën zhvillohen këto bisedime është më pak me rëndësi është se ka bisedime dhe me rëndësi se partitë politike duhet të kalojnë vetveten dhe të gjejnë një zgjidhje përbashkët. As nga BDSH-ja nuk kanë dalë me përgjigje precize. Para ca ditësh në emisionin Klik Plus në televizionin 21, zëdhënësi i kësaj partie Luan Tresi deklaroi se listat me kandidat për këshillat zgjedhore, të cilat duhet të dorëzohen në Komisionin Shtetror Zgjedhor, janë vetëm çështje teknike. Edhe sikurse ti përgatisim listat, edhe sikurse ti dorëzojmë listat, kjo nuk do të thotë diçka. Ne domethënë do të shohim se si do të shkon ky proces. Çuarja e listave është çështje teknike. Në qovë se dunë, të më thanë, partit të cilët janë pjesë kësaj qeverie të ashtynë datën e që të bajnë zgjedhjet, çështja e listave është çështje teknike me të cilën ne mundemi ndoshta edhe nëse i dërgojmë listat, nuk do të thotë se do të marim pjesë në zgjedhje, apo do të hymë në zgjedhje, mund të jemi vetëm vëzhgus, të më thanë, po për të gjitha këto vendimet përfundimtare do të marim organet e partit. Nga LSDM-ja mbeten me qëndrime për bojkotimin e zgjedhjeve, nëse, siç thonë, nuk plotësohen kërkesat e tyre. Burime partijake thonë se nuk e kanë ndërmend të tërhiqen nga kushtet për prolongimin e zgjedhjeve dhe tërheqjen e vendimit për abolim nga presidenti Ivanov. Vëmëro Dopomeneja nëpërmjet një kumtese me shkrim ka reaguar ndaj informatave të publikuara në disa portale për pazarllëkun e Gruevskit për shtyrjen e zgjedhjeve, siç shkruan portali, me kusht që abolimi të mbetet në fuqi. Nga Vëmëro Dopomeneja thonë se prioritet për ta është dalja nga kriza nëpërmjet zgjedhjeve, ku qytetarët do të vendosin kujt do t'i japin besimin për udhëheqjen e Maqedonisë. Ndryshe sipas procedurave ligjore, nëse partitë nuk i dorëzojnë listat, Komisioni Shtetror Zgjedhor është i obliguar t'i plotësojë vendet e zbrazura me persona të punësuar në administratën shtetërore. Sipas afatit të Komisionit Shtetror Zgjedhor, partitë janë të obliguara t'i dorëzojnë listat për deputet mos e voni deri më 11 maj, ndërsa fushatat duhet të fillojnë me 16 maj dhe të zgjasë deri më 3 qershor.